para se danis fjallën time, do doja ti përqoja një ngushëllim nga ana ime si një deputete deleguar në zonën e Kavajës për familjen e të ndjerit Ilvi Meta. Dhe shpresoj që drejtësia të shkojë deri në fund për të zbardhur të vërtetën. Në fakt, është shumë mirë që ne mblidhemi një herë në tre javë për të folur për zonat cilat ne mbulojmë dhe që ata të dëgjojnë zërin ton dhe në përmjet zërit ton të përqojmë të gjitha problematikat me ata përballen çdo ditë. Zoti Xhafaj përmendi problemet që ka hasur kanali Vaditës në zonën Peqin Rrogozhin. Në fakt është një nga zonat që unë kam përshkuar për një kohë përpara këtij mandati dhe me thënë të drejtën atë zonë nuk kam parë, një nga problematikat kryesore ka qenë pikërisht kanalet Vadice dhe Kulluese. Megjithatë le të kaloj tek zonat e mia. Kam dëgjuar ministren këto ditë të bujqësisë, e cila ka përshëndetur mirëmëngjes nga kjo zonë, mirëmëngjes nga ajo zonë. Do ta ftoja ministren të thoshte mirëmëngjes nga Zallbastari, nga Vilza, nga Malvilza, të thoshte mirëmëngjes edhe nga Vrapi, këtu afër në Baldushk. Megjithëse duhet shkoj me kamion ose me traktor deri atje. Për shembull zona e Zallbastarit, banorët mrekullueshëm. Malvilza, Vilza, në zona në cilat duhet shkosh jo me makina normale, por me makina të cilat përshkojnë rrugë të vështira. Zona të cilat janë shquar gjithnjë për prodhime bujqësore të mira, por sot, nëse ti i viziton dhe shikon ato zona, shikon që janë toka djerë. Shikon banorët cilët nuk kanë asnjë lloj shpresë, nuk kanë punë, nuk kanë mundësi të sjellin fëmijët në shkolla, nuk kanë mundësi të sjellin të afërmit e tyre në një qendër shëndetësore. Pse? S'kan rrugë. Ju me të vërtet keni thënë që ose deklaroni me atë komisionin e kontrollit të çmimeve. Por unë nuk shikoj një ulje të çmimeve të farave, të pleut, çmimit të naftës. Nuk kam parë asnjë lloj subvencioni për ato zona. Shkoni në zonën e Shëngjergjit, një zonë tjetër po aq e bukur, dhe të gjitha rrethinat përreth nuk kanë mundësi të mbjellin tokat pikërisht për këto arsye, çmimi i lartë i farave, i plerave dhe gjithçka tjetër që atyre banorëve u nevojitet që të prodhojnë dhe të jetojnë me të ardhurat e këtyre prodhimeve. Ata në fakt nuk kërkojnë para hua, nuk kërkojnë para tua falësh, ato kërkojnë të punojnë, ata kërkojnë të jetojnë si qytetarë të ndershëm të këtij vendi. Janë taksa pagues të rregullt dhe taksat e tyre kërkojnë ti shpërblehen në shërbime, gjë që e ka ndorë qeveria që nuk e ka bërë deri më sot. Në fakt, kemi përmenda zonën e Baldushkut. Kemi thuajse 2-3 vjet larg nga tërmeti dhe shikojmë që trumbetohen shtëpi tërmeti. Por nëse vizitojmë këto dy zona, Zallbastar, Baldushk, shikojmë që shumë banor janë ende në çadra, ende në shtëpi të dëmtuara nga tërmeti, sepse ndarja ka qenë selektive. Dhe pikërisht në këto zona, për shembull nëse keni njësinë 12 Farkën, njësia administrative ka një numër shumë të madh punonjësish, të cilët me sa kam parë, punën e kanë një herë në 2 vjet, kur ka zgjedhje, sa lokale, aq dhe qendrore. Pjesa tjetër nuk janë aty që t'i përgjigjen nevojave të qytetarëve. Kemi zonën e Zallbastarit, kemi kontribuar të gjithë, qytetar, të gjithë ka kontribuar që të bëhet një urë, që të kalojnë fëmijët të përshkojnë një lum, që lidh tre fshatra, që lidh zgurën e mesme, që ka rreth 1000 banor, të cilët vuajnë për një rrugë dhe një urë. Gjë që nuk e kanë. Shpeshherë fëmijët nuk shkojnë, nuk frekuentojnë shkollën për arsye se i mungon infrastruktura. Kanë pamundësi për të shkuar një familjar të tyre në një qendër shëndetësore apo mos më keq kur ka funerale. Pra kjo është gjendja reale e këtij vendi. Unë po flas për Tiranën, po flas për rrethina të Tiranës, të cilat janë fare pranë këtu. Ndaj kur thoni mirëmëngjes, mos u bëni selektiv. Ka plot vende shumë pranë Tiranës ku mund thoni mirëmëngjes. Po mirëmëngjesi do ju mbes në fyt sepse është totalisht të rënuara. Unë besoj që ju mund të bëni, por nuk doni të bëni asgjë për ata banor. Ju jeni mësuar të bëni vetëm të bëni diçka propagandë në kohën e fushatës dhe më pas i harroni. Por ata banor janë aty dhe besoj që nuk u harrojnë. Faleminderit.